Nëse i fiton numëruesin e tretë në të gjitha KZ-zët, Kolegji zgjedhor rrëzoi vendimin e KQZ-s që zgjidhja të bëhej përmes shortit. Kolegji trupi gjykuesi, të cilit u kryesua nga Gjingjoni, vendosi po ashtu që numëruesi i katërt që i takonte republikanëve do të ndahet mes Partisë Republikane dhe PDI-us. Antari i tretë i grupit të numërimit të votave për zgjedhjet për kuvend të datës 25/6/2017 do të propozohet nga lëvizja socialiste për integrim. Antari i katërt i grupit të numërimit të votave për zgjedhjet për kuvendin e datës 25/6/2017 do të propozohet nga Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet dhe Partia Republikane sipas shortit që do të hidhet ndërmjet tyre në për çdo ZAZ nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Një vendim i tillë u kundërshtua nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike. Një vendim paradoksal, pasi vetë përfaqësuesi i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet në seancë deklaroj që PDI-ja është parti e majorancës parlamentare, ndërkohë që vendimi kolegjit zgjedhor, pavarësisht këtij qëndrimi të qartë të PDI-us, vendos që ta cilësojë ose ta klasifikojë PDI-un si parti të opozitës. Nga ana tjetër, përfaqësuesi ligjor i LSI-s, ish ministri i drejtësisë Ylli Manjani, e cilësoi vendimin kthim në shtratin ligjor. Kjo nuk është çështja se kush do të shqyejë votat në kuptimin e partive politike, siç jemi mësuar në atë rutinën e përditshme, kush ka nërmruz dhe kush nuk ka. Ligji thot fare qartë, partitë politike kanë barë, kjo është barë, që të propozojnë nërmruz për të bërë një shërbim publik. Më 14 qershor, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi që nëmruesi i tretë të caktohet me short mes LSI-s e PDI-us, por kjo hasi në kundërshtime me spalve të cilat ankimuan në kolegjin zgjedhor.